ju përshëndes, do t'imi bashk në këtë edicion informativ për t'ju njohur me zhvillimet kryesore të ditës, ndjekim fillimisht titujt kryesor. Besimtarët musliman falën namazin e Kurban Bajramit e njohur ndryshe si festa e sakrificës dhe frimit. Mjera besimtar mbushën sheshin Skënderbej në falje në madhe, teksa uroi besimtarët. Kreu i komunitetit musliman Bujar Spahiu apeloi për të qënë miqësor me njëri tjetrin, ndërsa një lutje të veçantë pati edhe për situatën në veri të Kosovës. Edhe në Kosovë u fal Kurban Bajrami, ndërsa besimtar të shumë t'ju bashkuan faljes. Kreu i Bashkisë Islame të Kosovës, Naim Tërnava, bëri thirrje për solidaritet mes njëri tjetrit, ndërsa u lut që të përfundojnë konfliktet jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë botën. Liderët e Bashkimit Evropian do të zhvillojnë një takim në Bruxelles ku do të zgjerojnë mbështetjen e tyre për të integruar vendet në Bashkimin Evropian. Udhëheqësi do të diskutojnë edhe për rritjen e tensioneve në veriu në Kosovës për negocim mes palëve. Dalin përgjimet e grupit kriminal që drejtonte trafikun e lëndëve narkotike. Panorama Televizion mëson se ata përdorin kode për të komunikuar me njëri tjetrin në lidhje me shkëmbimin e kanabisit me nga Siria drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Franca është përfshirë nga protestat e dhunshme pas vrasjes së një adoleshenti nga policia. Reagimet të shumta kanë bërë edhe persona të njohur dhe avokati i viktimës, të cilët kanë akuzuar policinë për përgjenjështrim informacionesh. Besimtarët musliman në mbar botën festojnë ndryshe si festa e sakrificës dhe e flimit. Mjera besimtar mbushën sheshin Skënderbej në falje në namazit. Teksa uroi besimtarët, kreu i komunitetit musliman Bujar Spahiu bëri thirrje që të jemi miqësor me njëri tjetrin, ndërsa një lutje të veçantë pati edhe për situatën në veri të Kosovës. Të nderuar besimtarë të pranishëm, besimtarët musliman falën këtë të mërkur festën e Kurban Bajramit, më të rëndësishme në kalendarin islam. Mëshira dhe begatia Zotit qoftë mbi ju. Qindra besimtarë mbushën sheshin Skënderbej për të falur Kurban Bajramin, festën e sakrificës dhe e flijimit që në orën 6 të mëngjesit. Allahu akbar. Në fjalën e tij kreu i komunitetit musliman Bujar Spahiu teksa uroi besimtarët e vuri theksin te kjo ditë si një ditë reflektimi. Spahiu bëri thirrje që të jemi më të dashur dhe miqësor me njëri tjetrin. Të dashur motra dhe vëllezër, sot në vendet e shenjta ndodhen miliona besimtarë për të kryer haxhin e mes tyre qindra nga Shqipëria. I lutemi Zotit që t'ua pranoj lutjet atyre dhe ne. I lutemi Zotit që t'ua pranoj kurbanet që bëhen në emër të Tij çdo njeriu. I lutemi Zotit që ky bajram të shërbejë si reflektim i brendshëm për çdo njeri. Të bëhemi më të fortë ndaj besimit, ndaj Zotit, më të dashur e solidar me njëri tjetrin. Të ushtrim dorën e ndihmës atyre që kanë shumë nevojë. I lutem Zotit që në botë të mbizotroj paqja dhe prosperiteti mes popujve. Një thirrje të veçantë kreu i komunitetit musliman të Shqipërisë pati edhe për situatën e tensionuar në veri të Kosovës. I lutem Zotit që vëllezërit dhe motrat tona në Kosovë të gjejnë durimin dhe maturinë e duhur për të përballur situatat e fundit të tensioneve dhe provokimeve në veri të Kosovës. I lutem Zotit të lartëmadhëshëm që kombi ynë të përparoj në çdo aspekt. Edhe një herë dua të uroj përzemërsisht gëzuar Kurban Bajramin çdo familje shqiptare gëzuar. Festa e Kurban Bajramit kulmon me sakrificën e profetit Ibrahim alayhiselam për të flijuar djalin e tij Ismailin, si vepër e nënshtrimit ndaj urdhrit të Zotit përmes ëngjëllit të tij Xhebrailit. Zoti ndërhyri dhe i njoftoi Ibrahimit se flijimi i tij është pranuar tashmë. Allahu akbar. Kurban Bajrami është festuar edhe në qytetet të tjera të vendit. Këtë vit përkon edhe me 100 vjetorin e krijimit të komunitetit musliman, ndaj imamët kanë përkujtuar edhe sakrificat, ndërsa besimtarët kanë darë urime të ndjera. Ndjekim kronikën. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sheshi përpara xhamisë së Bubeker në Shkodër u the i mbush nga besimtarët musliman që kryen rritin e faljes për Kurban Bajramin. E të motivoj kjo fest
me të gjithë brendësinë e saj të pastë, mirëkuptimit, dashurisë dhe paqes. Në mes të gjithë njerëzve pa dallim feje. Pas faljes së namazit, ata takuan njëri tjetrin dhe u larguan për në banesat e tyre për të festuar me të afërmit. Ndërsa në xhami imamët kanë pritur politikan dhe drejtues të besimeve të tjera, mes tyre dhe kryetarin e bashkisë, Benet Becin me bashkëshorten. Çdo kujt që e feston, gjithë familje që feston këtë festë, dhe uroja gëzime, harmoni, begati, një jetë lumtur të gjithëve. Gëzuar Bajramin edhe një herë gjithë. Në Elbasan pas faljes u përkujtua nga Myftiu Agim Duka, 100 vjetori krijimit të komunitetit musliman dhe dëmet që shkaktoi besimtarve sistemi komunist. Një vëmendje të veçantë në fjalën e tij ja kushtoi edhe gjinisë femërore. Fakti që pejgamberi ynë alayhi salatu wasalam për zgjodhje të drejtën e femrës në mesin e shumë gjëra dhe çështje të tjera me rëndësi në haxhin e lumtë mirës, flet për përkushtimin e tij për të. Me keqardhë dhe me duhet të themi se të drejtat e femrës vazhdojnë të shkelen edhe në vendin ton në mënyra e forma të ndryshme, duke privuar nga liria që ka dhuruar Allahu xhaleshanuhu. Veshmas e drejta e saj për një jetë me dinjet të lirë dhe jo të nëpërkëmbur nga burri apo shoqëria. Besimtarët e pranishëm në ceremoni ndan urime. Gjua përshëndet festën e Kurban Bajramit. Harmoni, paqe, dashuri, begati. Besimi islam është shumë besimi fortë. Edhe gjua përshëndet. Edhe besimtarët dursak të gjitha grupmoshave u falën dhe shkëmbyen mesazhe për paqen dhe dashurinë. Allahu ta besojmë ato pafillim dhe pavarësi. Ta besojmë ato të ndryshëm nga të gjithë krijesat. Nëse mendojmë se Allahu është krijesat, apo se Allahu ka cilësi krijesat, s'kemi besuar ato që realisht e kërkon feja islame. Namazi në fushkruj u fal në stadium. Imami Muarem Vrana uroi besimtarët. Dita e gëzimit, dita e bashkimit, dita e paqëtimit zemrave. E inshallah kështu do të na shkojë deri sa të jemi në këtë jetë. E lut Zotin e mëdhenjshëm për këtë kombë dhe për këtë vend tonin, që Zoti mëdhenjshëm të sjellë vetëm të mira, mirësi dhe bereqet e begatin këtë popull dhe në këtë vend. Ndërsa xhamia hapi dyert për miq të veçantë, për dhjetra fëmijë ushtruaj iftar. Festime për Kurban Bajramin pati dhe në qytete të tjera të vendit. Politika është ndarë sërish në urimin e festës Kurban Bajramit. Krerët më të lartë të shtetit dhe drejtuesit politik kanë zgjedhur rrjetet sociale për të uruar shqiptarët për më shumë begati dhe mirësi në familjet e tyre. Festa nuk arriti të bashkoj opozitën që mungoj në vizitën pranë komunitetit musliman të Shqipërisë. Kjo është dita e kurbaneve në emër të Allahut. Politika zgjodhi t'i uroj besimtarët musliman për festën e Kurban Bajramit përmes rrjeteve sociale ndryshe nga sa kanë bërë vitet e shkuara. Krerët e lartë të shtetit dhe drejtuesit e partive politike urimin e bën përmes Facebookut, teksa presidenti i Republikës Bajram Bega i uroj besimtarët shpreson që Kurban Bajramit të sjellë solidaritet dhe mirësi mes shqiptarve. Sakrifica në emër të besimit në Zot është mesazhi që përcjell kjo fest. Le të jetë kjo ditë një mundësi ku të gjithë të sakrifikojmë sado pak nga vetja jonë, t'i ofrojmë solidaritet, dashuri dhe mirësi njëri tjetrit, familjeve tona dhe Shqipërisë. Uroj çdo të mirë dhe vetëm mbarësi gjithmonë. Kryeministri Edi Rama zgjodhi të uroj shqiptarët nga Facebook duke konfirmuar mungesën disa vjeçare të vizitës së kurtezisë në komunitetin musliman të Shqipërisë. Në mungesë të kreut të qeverisë, si përfaqësuese e saj, Ministria për Marrëdhëniet me Parlamentin uroi për më shumë paqe dhe begati në familjet shqiptare. Për njerëzit, drejtuesit, si fetar, ashtu dhe në politikë që kanë një përgjegjësi shumë të madhe për të orientuar njerëzit në drejtimin e dur, për të krijuar paqe, për të krijuar harmoni, për të krijuar tolerancë dhe begati në shoqëri. Edhe kryeparlamentarja Lindita Nikola uroi për mirësi. Mbarësi, shëndet e gëzime në çdo familje, gëzuar. Ndërsa kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj kërkoi që në këtë ditë të lihen më një negot personale për të gjendur më pranë njerëzve në nevojë. Askujt si kërkohet sakrifikoj familjen, por na duhet që të sakrifikojmë disa gjëra, gjithsesi, egot tona, inatet tona,
mërit tona, cicmicet tona. Një qytet bëhet më i mirë kur ne sakrifikojmë nga këto gjëra që janë jo detyrimisht dobishme. Ne mund të jetojmë dhe pa inat, dhe pa smirë, dhe pa xhelozi, dhe pa tërkëmsha. Kështu që shpresoj që më shumë se sa një fest ku reflektohet për stomakun e për mishin, është një ditë ku reflektohet mbi çfarë mund të sakrifikojmë. Ndryshe uroi këtë fest opozitas, një përfaqësues i saj nuk vizitoi komunitetin musliman, por vendosi të uroi nga rrjetet sociale. I shkruaj ministri Sali Berisha uroi Kurban Bajramin përmes një video mesazhi në Facebook. Le të urojmë nga zemra gëzuar këtë ditë të shenjtë dhe t'i lutemi Zotit të Madh që të gjithë durimin, përkushtimin dhe sakrificën e çdo shqiptari ta shndroj në të mira për te, familjen dhe vendin e tij. Mirësi dhe begati uruan edhe Luzim Basha, Nkilejda Libeaj dhe Gazmen Bardhi për të treguar se përçarja me styre vazhdon edhe në ditë festash. Kurbani është për kujtim dhe dëshmi se sakrifica dhe durimi janë mënyra më e mrekullueshme afrimit me Zotin, e pastrimit shpirtëror, e arritjes së paqes së brëndshme dhe fitimit të mirësisë dhe mëshirës së Zotit. Për kujtimi sakrificës sublime të profetit Ibrahim është një mesazh i përjetshëm se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Nga zemra i uroj të gjithë besimtarve musliman dhe shqiptarve, kudo ku janë, gëzuar Kurban Bajramin. Mesazhi urimi për besimtarët musliman në këtë ditë të shënuar dhanë dhe përfaqësues të besimeve të tjera fetare, përfaqësues të trupave diplomatike dhe kler institucionesh shqiptare. Në ditën e festës Kurban Bajramit, qytetarët kanë uruar për më shumë paqe, mirësi dhe begati në familjet shqiptare. Disa kritikuan gjendjen e vështirë që po kalon vendi, duke thënë se shqiptarët po kalojnë ditë të vështira nga keqeverisja. Allahu Akbar. Mira qytetarë kanë falur namazin e Kurban Bajramit në sheshin Skënderbej në Tiranë dhe qytetet e tjera të Shqipërisë. Allahu Akbar. Në ditën e festës qytetarët kanë uruar për më shumë paqe, mirësi e begati në familjet shqiptare. Të shumtë ishin ata që kritikuan gjendjen e vështirë që po kalon vendi, duke thënë se shqiptarët po kalojnë ditë të vështira nga keqeverisja. Ata i bën thirrje politikës të bashkohet për të mirën e Shqipërisë. Festa Kurban Bajramit është festa e mbar njerëzimit. Në kuptimin e mirë fillt të fjalës, është që mohohen gjithë besimet e kota, Zoti nuk ka nevojë për kurban. Nuk shkon ke Zoti as mishi as gjaku, po shkon jeti. Gëzuar për shumë vjet Kurban Bajramit, qoftë një vit i marr, begati pas në gjithë familjen. Presojmë për më mirë. Mendimin e Zotit inshallah. Shumë dashuri, më shumë respekt për njerëzit. Më shumë afimitet dhe larg kurrentit ndaj njerëzve. Unë jetoj në Zvicër, vi shpesh herë në Shqipëri. Jam nga origjina nga Ulqini. Paqe, bashkim domethënë, vllazëri, me qenë domethënë të gjithë shëndosh e mirë. Gëzuar festën e Kurban Bajramit, lumturi në familjet e tyre dhe në jetët e tyre. Ne jemi njerëz të shpresës dhe të optimizmit. Gëzuar gjithë besimtarëve muslimanë dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. Vetëm mirësi, lumturi, paqe gjithë. Po muslimant optimist që do të ndryshojnë Shqipërinë për mirë, inshallah. Gëzuar të gjithë shqiptarëve këtu që janë, kjo fest e sakrificës, kjo fest e dashurisë Zotit, por mbi gjitha shqiptarët po përjetojnë jo ato gëzime që u jep dita Bajramit, po përjetojnë një qeverisje për çmusen dhe shqiptarëve për cilën Shqipëria po i cënohet liria dhe demokracia. Pra ne, ky mesazh sot është shqiptarët ta mbrojnë lirinë, ta mbrojnë demokracinë, si jemi vetmi vend në Europë që jemi pa opozitë. Ju bëj thirrje gjithë atyre politikanëve se sot është edhe ditë Bajrami njëri tjetrit që të punojnë për popullin shqiptar. Inshallah Zoti i mban gjitha drejtimet se ka shumë mangësi. Gëzuar Bajramin. Edhe në Kosovë u falë Kurban Bajrami, ndërsa besimtarë të shumë t'ju bashkuan faljes. Kreu i Bashkësisë Islame të Kosovës, Naim Tërnava, bëri thirrje për solidaritet mes njëri tjetrit, ndërsa u lutë që të përfundojnë konfliktet jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë botën. Islami për festat kryesore ka lidhur edhe me detyrime materiale.
të banë me sa të fitrin e tjetërën dhe për ejtërën të banë. E kjo është dëshmi se kjo fest për zërë të shëqërore. Andaj të rushtimi për shëqërinë vetit e titë për fejtë islamë, që asë vërshë të mos në djetë të kripuar nga të mira të këtëre festare, si nga nga shëqërore, pashtë të nga e materialë. Duhet të kujtë të rëzërinë, harmoninë, respektin të shëqërinë të vetë, dhe bashkërë të prejtojnë në zimin që sjedhën festa tonë. Të vazhdojmë të një qëndrojmë pra njëri tjetërin, përse të shërojmë që në dihme e zotë të jetë anë tonë. Po besim ka, vlera e këtë ditëve është madhe, prej tyre të dojmë ditën e tjeshme, nga Arafati dhe e sotë një ditë e Bajram, dhe dhe me mirë e drejtuar zotë që të shërën në këtë ditë është, nuk ka ato adhurar tjetër pos Allahu një, ai nuk ka ata. Pa që parë në vetën e tjetër e barazis mes njerëzve, nga të gjitha anët e botës, pata dhe në gjyre arazi pozitë e pasurinë. Në Arafat që të gjithë në djenë në Arafat, e kjo është një dëshmi e madhe për të regonë, unë e tjetër e vendosur në besim, djenja dhe letuar. Zotë i që të dëshatë të thëtë, po e në njerës, për të të e krijuar për një mashë në një femë, të bëdë bërë e vise të njëhë një në të një fejë. Në të një festë të Kurban Bajram, besimtarët anë të në botës prejnë edhe kurban. Qëllimi prejnë së kurbanit është në afrimi edhe me iman të Zotë i që dëshatë të duke lutur Zotit që në familjet tona të kemi shëndet dhe mirëqenje të përgjithshme, që brenda shoqërisë tonë mirë po edhe brenda të gjithë shoqërisë njerëzore të mbretëroj gjithar paqe, harmonia, solidariteti dhe ndihma reciproke ndaj njëri tjetrit, në botë të ndalen luftrat, konfliktet armatosura dhe të mbretëroj paqe. Kjo është edhe mesazh që vi edhe nga vetë domethënia që ka kjo festë e Kurban Bajramit. Miliona besimtarë në mban botës falën në xhamitë dhe sheshet e vendit Kurban Bajramin, që në orët e para të mëngjesit muslimanët në Arabinë Saudite, Turqi dhe Palestinë nisën ritualet e faljes për të përkujtuar sakrificën e profetit Ibrahim për flijimin e djalit të tij Ismailit. Këtë të mërkur, muslimanët anë mban botës falën Kurban Bajramin, dita më e shënuar në kalendarin islam. Miliona besimtarë kanë bërritur që të dielën në Arabinë Saudite, të cilët kanë ardhur nga të gjitha vendet e botës për të kryer të gjitha ritualet e haxhit në xhamin më të madhe në Mekë. Kjo është festa e sakrificës dhe festa më e madhe islame që zgjat 4 ditë. Në këtë ditë të nxehta të verës, në faljen e madhe morën pjesë miliona njerëz, teksa vitet e fundit nuk u lejuan rritet në Mekë për shkak të pandemisë së COVID-19. Peligrinët musliman i bie rreth e qark xhamisë më të madhe të Mekës, duke hedhur në një shtyllë gur që simbolizon gurëzimin e djalit gjatë peligrinazhit vjetor të haxhit në Mina në Arabinë Saudite. Edhe në Palestinë u bë falja e Kurban Bajramit në xhamin Al-Aqsa, i cili për hebrejt njihet si mali i tempullit në qytetin e Jeruzalemit. Ndërsa në Turqi, mijëra besimtarë mbushën xhamitë e vendit. Falja e namazit të Kurban Bajramit kulmoi edhe në xhamin më të madhe të Stambollit. Shefi i diplomacisë së jashtme evropiane Borrell kërkon nga Kosova dhe Serbia të shmangin për shkallëzimin e mëtejshëm të situatës. Gjatë takimeve intensive në Bruxelles me zyrtarë të lartë atje, kryeministri Edi Rama e vuri theksin te marrja e masave urgjente nga ana Bashkimit Evropian për uljen e tensioneve në mënyrë që të mos cënohet siguria rajonale. Në Europian Josep Borrell ka kërkuar që të shmanget për shkallëzimin e situatës mes Kosovës dhe Serbisë, teksa valët sipas tij duhet të miratojnë propozimet e ndërkombëtarëve. Në konferencën e përbashkët me kryeministrin Edi Rama në Bruksel, Borrell tha se shqetësimi i situatës në Kosovë kërkon masa dhe ndërhyrje emergjente.
Jemi të sigur që kjo situatë kërkon që të marrën masa në mënyrë të shpejtë, në mënyrë urgjente dhe shtetet antare janë dakord me këtë urgjencë dhe kanë humbur durimin para kësaj situate, që po përkeqësohet gjithmonë më tepër dhe kërkon ndërhyrje të menjëhershme. Faleminderit që jeni këtu sot dhe po ndani me ne angazhimet dhe mbështetjen tuaj për dialogun që po zhvillohet në Kosovë dhe jam shumë i lumtur që po punoj me ju. Kreu i qeverisë shqiptare mbështeti qëndrimet në Bashkimin Evropian për masa urgjente, duke vlerësuar nevojën e tyre në ruajtjen e paqes dhe stabilitetit të Ballkanit perëndimor. Ne nuk mund të shohim vetëm shtëpinë tonë pa pasur parasysh se çfarë po ndodh me shtetet fqinje dhe se çfarë efekte shkatëruese mund të ketë për shkallëzimin e situatës, për shtetin e Kosovës dhe të Serbisë, por edhe për të gjithë rajonin. Nëse nuk do të arrijnë këtë gjë, pasojat për të gjithë ne do të jenë të trishta. Kemi bërë tashmë shumë gjëra me procesin e Berlinit. Kemi bërë një progres shumë të madh me iniciativat tona dhe nuk mund ta lëmë këtë gjë. Që e gjithë kjo kështjellë që kemi ndërtuar deri më tani të shembet nga një zhvillim kaq absurd që bazohet në pretendime kaq absurde. Më herët, kreu i qeverisë shqiptare u takua edhe me presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, ku diskutoi mbi progresin e Shqipërisë në rrugën e ndarësimit në Bashkimin Evropian. Po ashtu, kreu i qeverisë gjatë qëndrimit në Bruksel është takuar edhe me Komisionerin Evropian për fshinjësinë dhe zgjerimin, Oliver Varhelyi, ku në fokus ka qenë situata në Kosovë dhe procesi integrimit të Bashkimit Evropian. Shefja e Bashkimit Evropian Ursula von der Leyen i ka kërkuar kryeministrit të Kosovës Albin Kurti të zbusë tensionet me Serbin pas përplasjeve të fundit në komunat me shumicë serbe. Gjatë bisedës telefonike me Kurtin, von der Leyen njofton se synimi është ulja e tensioneve Prishtin-Beograd. Në përmjet një postimi në Twitter, shefja e BE-s ka shkruar se ka diskutuar me Kurtin për uljen e tensioneve në veri. Gjithashtu ajo ka përmendur se Kosova dhe Serbia kanë nevojë për një dialog të ndërmjetësuar nga BE-ja për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Ndërkohë, von der Leyen paralajmëron bisedë telefonike edhe me presidentin serb Vučić. Biseda e shefes së BE-s i bashkohet atyre të zyrtarëve të lartë ndërkombëtar të cilët bën përpjekje për të siguruar stabilizimin e situatës. Presidenti i Serbisë Vučić tha se pret shumë telashe dhe probleme në Kosovë, por nuk specifikoi më shumë. Deklaratat a i bëri gjatë kremtimit të festës Vidovdanit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se pret shumë telashe dhe probleme me Kosovën, por nuk specifikoi më shumë. Vučić i bëri këtë komentin në shënimin e festës së Vidovdanit në Beograd. Nuk e di se si do të shkojë situata me Kosovën. Ata përpiqen të thyen dhe shkatrojnë vendin tonë nga brenda, tha Vučić në një tubim të organizuar nga Partia Përparlamentare Serbe, në krye të së cilës ka qenë deri vonë. Vidovdani është një festë fetare që e kremton Kisha Ortodokse Serbe si përkujtim të vuajtjeve të serbëve në betejën kundër ushtrisë osmane në Kosovë në vitin 1389. Patriarku serb Porfiri mori pjesë në një shërbesë përkujtimore në Graçanicë të Kosovës. Ai tha se u bën thirrje të gjithëve që ta kontribuojnë për paqen në Kosovë, ndërsa nga serbët e Kosovës kërkoi që me shembullin e tyre të japin mësim të gjithëve. Në pjesën veriore të Kosovës, ku popullata shumicës serbe, tensionet janë të larta prej muajit maj. Serbët atje protestojnë kundër kryetarëve shqiptar të komunave dhe kërkojnë tërheqjen e njësive speciale të policisë së Kosovës. Tensionet kanë kulmuar në përleshje të dhunshme midis protestuesve serbë dhe ushtarëve të misionit të NATO-s në Kosovë KFOR. Gjithashtu ka pasur raporta dhe për sulme me granatë dore në mënyrë të vazhdueshme. Kosova dhe Serbia kanë fajsuar njëra tjetrën për situatën. Serbët e festojnë tradicionalisht Vidovdanin në Gazimestan rreth 10 kilometra larg Prishtinës. Për këtë vit dioqeza e Rashkës dhe Prizrenit e Kishës Ortodokse njoftoi se më 20 qëshor për shkak të përkeqësimit të situatës, së sigurisë për kujtimit për Vidovdanin të të mbahen në mënasirin e Graçanicës dhe jo në Gazimestan. Liderët e Bashkimit Evropian do të zhvillojnë një takim në Bruksel, ku do të zgjerojnë mbështetjen e tyre për të integruar vendet në Bashkimin Evropian. Në udhëheqësit do të diskutojnë edhe për rritjen e tensioneve në veriun e Kosovës për të negociuar me spalve. Procesi integrimit të vendeve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian, si dhe dialogu midis Kosovës dhe Serbisë, do të jenë temat kryesore të diskutimit nga udhëheqësit e vendeve anëtare të BE-s. Ky takim do të zhvillohet të njëjtën dhe të premten në Bruksel,
Pritet që në këtë takim, që përkon me 20 vjetorin e samitit të Selanikut, ku u dha premtimi për perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor, të përsëritë të përkushtimi për integrimin e tyre në BE. Gjithashtu pritet që në këtë takim të diskutohet për rritjen e tensioneve në veriun e Kosovës, që prej fundit të muajit maj, banorët me shumicë serbe që jetojnë në këtë vend kanë nisur protestat e vazhdueshme kundër kryetarëve shqiptar të komunave. Tensionet kanë kulmuar edhe në përleshje të dhunshme midis protestuesve serb dhe ushtarëve të misionit të NATO-s KFOR. Burimet diplomatike kanë thënë që udhëheqësit europian t'i bënin thirrje dy vendeve që të ulnin tensionet. Në rast se nuk tregojnë vullnet për sjellje të matur dhe konstruktive, duhet të bëhen të qarta pasojat. Bëhet me dije se drafti që do të miratohet nga liderët e BE-s pritet që të kërkojë masa të shpejta për uljen e tensioneve dhe për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit, e cila ka si qëllim normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë nisur vitin e kaluar negociatat për antarësimin në BE, ndërsa Bosnia dhe Hercegovina kanë marrë statusin e vendit kandidat, po ashtu vitin e kaluar, ndërsa Kosova është e fundit drejt rrugës së BE-s. Presidenti i Republikës Bajram Begaj mori pjesë në samitin e nismës së procesit të bashkëpunimit të vendeve të Evropës Jug-Lindore që zhvilloi punimet në Podgoricë. Kreu i shtetit tha se pas luftës në Ukrainë situata e sigurisë në Evropë ka ndryshuar dhe se Bashkimi Evropian ka shtuar vëmendje ndaj Ballkanit. Pak javë në krye të shtetit të Malit të Zi, presidenti Jakov Milajtovic priti në Podgoricë homologët nga rejoni në kuadër të samitit të nismës së procesit të bashkëpunimit të vendeve të Evropës Jug-Lindore. Nga Shqipëria, presidenti Bajram Begaj kryesoi delegacionin duke vlerësuar sinizmin që ofron dhe forcon bashkëpunimin rajonal si të domosdoshme dhe të nevojshme. Prezenca në këtë nismë e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, por edhe të përfaqësuesve të Bashkimit Evropian tregojnë mbështetjen e tyre për Shqipërinë dhe për vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian dhe në rrugëtimin e tyre euroatlantik. Kreu i shtetit shtoi se sfidat e shumta me të cilat po përballen shoqëritë e Ballkanit Perëndimor dhe të vendeve të Evropës Jug-Lindore janë të ngjashme ndaj përzgjedhjeve të tyre. Kërkohet angazhimi i përbashkët ku të përdoren praktikat dhe eksperiencat më të mira. Natyrisht që situata e sigurisë në Europë për shkak të luftës në Ukrainë ka ndryshuar, fokusi i Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor është rritur, është fuqizuar dhe ne si vende të Ballkanit Perëndimor dhe të Evropës Jug-Lindore duhet të bashkunojmë më mirë rreth sfidave të cilat i shqetësojnë më shumë popujt tanë, siç është sfida e sigurisë, sfida e bashkëpunimit ekonomik, sfidat të lidhura me energjinë, me infrastrukturën, me agendën e gjelbër apo me transformimin digital. Samiti i zhvilluar në Podgoricë është i fundit për këtë vend, ndërsa Maqedonia e Veriut merr kryesimin e radhës të procesit. Presidenti i Këshillit Kombëtar të Austrisë ka kërkuar nga Bashkimi Evropian që vendet e Ballkanit Perëndimor të jenë pjesë e Unionit dhe Austria do të punojë për të përshpejtuar këtë proces. Deklaratat ai bëri nga Kuvendi i Shqipërisë. Presidenti i Këshillit Kombëtar të Austrisë, Wolfgang Sobotka, ka kërkuar nga Bashkimi Evropian që vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të jenë pjesë e Unionit të BE-s. Në një fjalim përshëndetës në Kuvendin e Shqipërisë, ku shpreh se marrëdhëniet e dy vendeve janë të gjata dhe të qëndrueshme, Sobotka theksoi se Shqipëria do të ketë mbështetjen e Austrisë në procesin e integrimit. Pam në shumë sfera bashkëpunimin ton dhe në fakt për Austrinë është një angazhim shumë i rëndësishëm antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Kemi shumë të qartë që vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe unë ju garantoj që Austria do mundohet edhe ta përshpejtojë këtë gjë. Ka humbur besimin në politikë dhe në politikbërje. Besimin në demokraci nuk ka humbur. Samiti i procesit Berlin, i cili do të zhvillohet në Tiranë në tetor, mendoj që është një sinjal i qartë i rrugës që ka zgjedhur tashmë Shqipëria dhe që Shqipëria është pjesë e Evropës dhe duhet shkojë sa më shpejt drejt Evropës. Është një angazhim i Evropës, por sigurisht edhe një angazhim i Shqipërisë. Dhe unë mendoj që në këtë kuadër duhet ecim shpejt. Për sa i përket tensioneve në Kosovë, zyrtari i lartë austriak theksoi nevojën e kompromisit për të zgjedhur konfliktin. Për sa i përket konfliktit që është ngjallur në Kosovë, ne na duhet kompromisi. Na duhet të flasim me njëri tjetrin.
Na duhet mundësia për ta përballuar në mënyrë diplomatike këtë konflikt dhe jo me dhunë. Më herët presidenti i Këshillit Kombëtar të Austrisë u prit në një takim nga kryetaria e kuvendit Lindita Nikola, e cila vlersoi ndihmën e dhënë nga Austria për mbështetjen ndaj integrimit evropian të Shqipërisë, si një ndër avokatët më të fuqishëm të këtij procesi. Rivali i vetëm i Lulzim Bashës në garën për kryetar të Partisë Demokratike Gjergj Hani nuk e pranon se emri i tij në fletën e votimit është vetëm për të legjitimuar rikthimin e Bashës në krye të Partisë Demokratike. Duket se Hani beson tek vota e të rinjve, ndaj ai propozoi që të ulet mosha antarësimeve në 16 vjeç. Gjergj Hani, kandidati që do të dalë përballë Lulzim Bashës me 29 korrik për të zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike, prezantoi këtë të martë platformën e tij të bazuar në tre shtylla për mënyrën se si do të drejtojë Partinë Demokratike. Për të, Partisë Demokratike i duhet të hapet dhe transformohet, organizim politik dhe ndarje të përgjegjësive, nga hapja me intelektual dhe të rinj në moshën 16 vjeç. Organizoi votimin e emigrantëve dhe vazhdoi mbështetjen tek partnerët ndërkombëtar. Nuk legjitimoj kërkën, biles unë jam përballë ti për të fituar unë, sepse rikthimi ti nuk do të thotë asgjë. Rikthimi ti me qëndrimet e ti është një formë e re e formulës vjetër përdorur nga Zoti Berisha në vitin 93, bashkëvojtës e bashkëfetorë. Nëse ka patur raste që kanë qenë antarë të Partisë Demokratike duke pasur edhe 4-5 tesëra të tjera antarësie në qafë. Nuk ka për t'u lejuar më. Në platformën e tij, Hani thotë që një kryetar që humb zgjedhjet duhet të jap dorëheqjen dhe t'i ndalohet kandidimi. Kryetari i partisë jep dorëheqjen e parevokueshme nëse në zgjedhjet e përgjithshme nuk fiton zgjedhjet, nuk merr detyrën e kryeministrit. Dhe në zgjedhjet vendore merr një rezultat më të ulët se zgjedhjet vendore pararendse. Ai nuk ka të drejtë të rikandidojë në zgjedhjet vijuese për kryetar partie, kurrë më. Kryetari i partisë, kur partia është në opozitë, krijon qeverinë e tij në hije nga antarët kryesisë dhe Këshillit Kombëtar. Antarësia në Partinë Demokratike të Shqipërisë ulet nën moshën 16 vjeç. Situatën e brendshme në Partinë Demokratike, Gjergj Hani e komentoi si pasojë e vendimeve të 30 viteve më parë, ndërsa si kryetari i Partisë Demokratike, ai do të garantojë karrierën politike për çdo antar të saj. Lulzim Basha ka nisur fushatën për të rizgjedhur kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare përballë kundërshtarit të vetëm Gjergj Hani, por për Panorama Televizion qytetarët shprehen se politika ka nevojë për figura të reja dhe jo për rikthime. Ish kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është i bindur që të rikthehet edhe një herë në krye të Partisë Demokratike Zyrtare. Ndonse një pjesë e kolegëve të tij kundërshtojnë, Basha ka nisur fushatën për zgjedhjet e 29 korrikut, por për Panorama Televizion, qytetarët shprehen se në Shqipëri ka lindur nevoja për figura të reja në politikë. Ja. Se? Ka humbur. Pa ka humbur. Çfarë do javi Luli po erdhi? Keni shpresë fare që nuk mund t'jap asgjë? Jo, jo, absolutisht. Kush tjetër mendoni që mund të jetë në krye të PD-s, që duhet të vijë? Për këtë s'kam një mendim të qartë se kush duhet. Di them që duhet të vijë një brez i ri politikanësh ke krau djathtë. Nuk jep. Jo. Për mua, jo. Pse jo? Po nuk jep. S'ka për dhëndje. Po shikoni tjetër në krye. S'ka një, domethënë tri që s'kan qenë. Të dalin të rinë në politikë. Sa të dush, se edhe pak to Shqipëria bën, bën opozitë. To s'janë pavdekshëm. Qoftë, larë qoftë. Jeni komplet kundër? Plotësisht kundër, si ka fityre del akoma televizorve. Po nëse rikthehe, cili do ishte mendimi juaj? E pa mundur të rikthehe, s'ka antar partije fare. Asnjë herë s'ka për të kthehe. Pse? E pretëm 4 vjetë, ta presëm në 4 vjetë që herë, për në vdishëm i mi ka 8 vjetë. Kemi dalë 20 herë, atje kom në qadrët e Marova që e prej vape. Por një pjesë e qytetarve mendojnë se ai duhet të rikthehet edhe një herë që do të regojë qeverisjen e ti dhe të jetë përfaqësues i Partisë Demokratike. Por mund duhet kthehet. Pse duhet kthehet? Se është jaftë, profesionalisht. Po pse i nuk ka fituar? Po, ka pas shumë faktor që s'ka fituar. Për shembull, cilat janë këto faktor? Parë në radhë, parë një herë që ka qenë Berisha në mes asaj. Çdo gjë që i ka heskesh. Patjetër. Patjetër. A jeni i kënaqur?
Edhe sa ai nuk ka fituar. Jam shumë i kënaqur, pse se ai nuk i përket kasës vjetër. 30 vjeçare që na ka ashtu. Jemi. Ai na ka shtu dhe pensionet si kur kërkysim. Nuk na i ka shtu fare. E meriton, e meriton. Se i meriton? Pa tjetër. Se pa tjetër? Sepse meriton. Je i kënaqur nga qeverisja e ti? Shumë. Ndërsa ndaj ish kryetarit të bashkisë të Kuksit, Safet Gjici, është ngritur akuza e korrupsionit pasiv pas videos të publikuar, ku diskuton për një tender për qendër të rrugës, ish kryeministri Sali Berisha kërkon hetime për të zbardhur se si familjarët e Gjicit përfituan miliona euro tendera publik. Sali Berisha nuk u nxitua të jepte deklarata publike pas publikimit të video skandalit seksual të Safet Gjicit në zyrat e bashkisë së Kuksit. Videoja në vetvete ishte e parëndësishme për të, ndërsa këtë të martë kërkoi nga prokuria speciale që të zbuloj komunikimit e ish kryebashkiaku tani më në burg me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ndërsa mbi Gjicin rëndon akuza e korrupsionit pasiv pas videos u publikuar në lidhje me një tender për qendër rrugës, Berisha shkon më tej duke kërkuar hetime edhe për miliona euro tendera të përfituara nga familjarët e tij. I bëj thirrje skapit të partisë të marrë çdo komunikim të tavlën të balls gjatë viteve të fundit me Gjicin e Edi Rams. I bëj thirrje të marrë në GPS të gjitha takimet dhe spostimet e tyre, të hetoj çdo tender të fituar nga Gjici në 100 milion euro. Flitet shumë që këta qenë kanë të lidhur, si mishi me thojnë, dikush thot në bidoz, dikush thot në afera tjera, të bëjnë një hetim të plot në mënyrë që të kuptojnë se si cira nga qili 100 milion euro të kë përfaqësuesi dinjitozi Edi Rams Safet Gjici. Shumë në fjallë në fonde publike që kanë shkuar për llogaritë familjarëve të Safet Gjicit në përmjet tendrave 4 vitet e fundit. Në vijim të denoncimeve për aferat, Berisha undale dhe të kajo ishe agentit të FBI-s, qarës me Gonikal, duke theksuar se në nakuz, pritet të vijet edhe kryeministri Edi Rama. Kërkimi i çështjes fillon në tetor dhe është caktuar tetori si një datë në të cilën hapen të dhënat dhe hiqet petka lakrorit Edi Rama, pra ulet në krat me Gonigal për të dëshmuar për lidhjet e tij të zeza. Sa i përket marrëdhënieve me liderin tjetër opozitar Ilir Meta, Sali Berisha dha këtë koment: me zotin Meta dhe po krijohet një front i ri opozitar që Shqipëria, që do transformoj Shqipërinë. Këshilli bashkiak i Himarës u konstitua, por kryetari Fredi Beleri nuk u betua dot. Ai nuk u lejua të dilte nga qeria qoftë edhe për pak orë. Një letër e tij përshëndetëse për Këshillin e ri bashkiak e dërguar nga burgu nxiti debate, për plasjet mes këshilltarve të forcave politike vijuan për gjatë gjithë mbledhjes. Në sallë ndodhi edhe ambasadori e Greqisë në vendin tonë, si edhe familjar të Fredi Belerit. Fredi Beleri duhet të betohej për të drejtuar bashkinë e Himarës, por kjo nuk u lejua nga organet e drejtësisë. Nga burgu dërgoi një letër ku përshëndeti Këshillin bashkiak që u konstitua dhe mes të tjera shkruan se shpifjet e Edi Ramës e penguan të marrë detyrën. Simpatizantët e tij qëndruan në ambientet e jashtme të bashkisë, ndërsa policia kishte blinduar zonën. Në sallë ndodheshin mbështetësit e Belerit, Vangel Dule, ambasadoria e Greqisë në vendin tonë, bashkëshortja dhe fëmijët e Fredi Belerit. Ata ndoqën në debatet e shpeshta mes anëtarëve të Këshillit, që në nisje kur një nga anëtarët nisi të lexojë fjalën përshëndetëse të Belerit, u ndërpret disa herë nga këshilltarët socialistë dhe nuk e çoi në fund. Po ju vënë të jeni se është paraqitur me shkrim të pjesë kryetarit mandatuar të zgjedhjes të bashkisë së marr, zoti Beleri, i cili parashtron për arsye të dije notërisht mos paraqitjen e tij sot në këtë mbledhje. Më pas u votua për kryetarin e këshillit. Me 13 vota nga 21 u zgjodh
Dimitër Kapa i Partisë Socialiste. Pas këtij momenti antarja Silva Burdo e koalicionit Bashk Fitojmë këngulli që Belerit thjepet mandati. Duhet të jepet mandati. Zonja Silva. Të vinë në komunitetin e tij. Zonja Silva. Familjen e tij. Kjo deklaratë riktheu debatet. Antarët e Partisë Socialiste nuk e miratuan propozimin e saj dhe ata të koalicionit Bashk Fitojmë lanë bledhje në mes. Pas mbylljes së mbledhjes së parë të Këshillit të Ri Bashkiak të Himarës, ambasadori i Greqisë në vendin tonë dhe kreu i PBDN-së Vangjel Dule reaguan ashpër, ndjekim deklaratat e tyre. Mungesa sot nga mbledhja e parë e Këshillit Bashkiak Himar e kryetarit të zgjedhur në mënyrë demokratike Fredi Beleri përbën goditje të madhe për shtetin e së drejtës dhe parimin themelor të prezumimit të pafajsisë. Do të ishte regres i madh në përpjekje reformuese të Shqipërisë në fushën e shtetit të së drejtës, të humbas të drejtën e kryerjes së detyrave të tij, një kryetar bashkie zgjedhur në mënyrë demokratike, ndaj të cilit as nuk rëndojnë akuza dhe i cili nuk është gjykuar dhe dënuar. Për rreth 2 muaj është nën pengmarjen e Zotit Rama. Mbahet ende në qeli, pa ju dhënë e drejta e garantuar kushtetues për të marë për sipër atë që ngarkoi sovrani, kreun e Bashkisë së Himarës. Do të vazhdojmë politikisht betejën tonë në të gjitha instancat, sepse demokracia, shteti i së drejtës janë në rrezik. Dhe po nuk e kuptuam tani, nesër do të jetë vonë. Zoti Beleri ka fituar dhe në fund do të triumfoj. Duke kërkuar zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese në lidhje me mandatin e deputetes socialiste Olta Gjaçka, deputeti i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi kërkoi nga parlamenti që të mos zbarisë çështjen. Duke kërkuar zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese në lidhje me mandatin e deputetes socialiste Olta Gjaçka, deputeti i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, kërkoi nga parlamenti që të mos se zvarrisë më çështjen, ndërsa mbledhja e Këshillit të Legjislacionit u shoqërua me debate midis deputetëve të mazhorancës dhe të opozitës. Bardhi tha në fund se do të jetë gjykata kushtetuese ajo që të përcaktoi nëse ministra e jashtme është investitore strategjike. E kemi zvarritur mjaftueshëm këtë çështje. Kemi nuk po bëj ironi, më investitori strategjik është ajo më, se ka 50% aksioneve të kompania burrit. Tani është investitori strategjik, doni apo s'doni, ju sjeni. Se po të ishit ju, dhe ju thoja ju, unë ju mesha me rral, e dhe ju thoja ti investitore. Nuk jeni o vla ju. Ajo është e vetmja, nga i 120 deputet, vetëm ajo është investitori strategjike. Tani mos ja themi në këtë, të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese, se jemi me vonesë. Ti themi kryetarës kuvëndit zbatoj vendimin e gjukatës kushtetuse, e fusim në rendin e ditës, e qëmë për shqyrtim në gjukatën kushtetuse. Në qovë se doni pastaj, Klodi, në qovë se nuk ka avokat, të marrë një nga ju, ta përfajsojnë gjukatë kushtetuse, s'kam asnjë problem. Por, për ta qu atje, duhet me qu, sepse kemi një vit që e kemi paraqitur mocionin dhe që e zvarrisim këtë lloj gjëje. Ajo po mbaron resortin atje, rrezik vitin tjetër, shkoj marim nga i çadër edhe bëjmë plazh aty, ju vazhdoni akoma, është investitore, s'është investitore. Tandaj, gjykata kushtetuese këtë çështë. Gjykata kushtetuese shfuqizoi më 23 janar me shumicë votash dy vendime të kuvendit që ishin miratuar me votat e mazhorancës socialiste për të bllokuar dërgimin në gjykatë të mocionit për papajtueshmërinë e mandatit të zonjës Gjaçka. Këshilli i lartë i prokurorisë miratoi të martë me 10 votat e antarëve të pranishëm projekt të aktet për rënditjen e kandidatëve për 3 pozicione vakante në prokurorinë e Tiranës, duke rënditur të parën prokurore në Vlorës Heranda Fela. Emri i saj e çon në 4 numrin e antarëve të familjes së afërt të nënkryetares socialiste në të parlamentit Ermonela Felaj. Këshilli i lartë i prokurorisë miratoi të martën me 10 votat e antarëve të pranishëm projektet për rënditjen e kandidatëve për 3 pozicione vakante në prokurorinë e Tiranës, duke rënditur të parën prokurorën e Vlorës Heranda Felaj. Emri i saj e çon në 4 numrin e antarëve të familjes së afërt të nënkryetarit socialiste të parlamentit Ermonela Felaj në prokurorinë e kryeqytetit. Në mars të vitit 2019, KLP vendosi të emërojë si prokuror në Tiranë përmes një procedure të diskutueshme bashkëshortin e deputetes Bledar Valikajin, pa kaluar më parë procesin e vettingut.
Vetëm pak muaj më vonë, në maj të vitit 2019, Prokuroria e Përgjithshme për zgjodhi pas një procedure konkurruese vëllain e deputetes Armando Felej si oficer të policisë gjyqësore. Në mbledhjen plenare të 29 maj të miratua projekt akti për transferimin e bashkëshortes së këtij të fundit Alma Felej nga Prokuroria e Durrësit në ato të Tiranës. Antari Sokol Stojan e vëreti se në Prokurorin e Tiranës tashmë janë emëruar vëllai, kunati dhe kunata e prokurorisë Randa Felej. E kam me merak se katër vetë familjarë në një prokurori është tumaç, tha ai. Kemi të bëjmë me shumë njerëz brenda familjes. Meraku im është perceptimi që krijohet se një familje ushtron funksionin e një institucion, shtoi Stojani. I pyetur nga kryetari i KLP-s Alfred Balla nëse meraku ishte moral apo ligjor, Stojani vëreti se nga pikpamje formale nuk mund të ketë probleme, por duhet parë në një këndë vështrim më të gjerë. Po ti vendosësh katër familjarë në një prokurori më të vogël si ajo e Kuksit apo ndonjë prokurori tjetër, atëherë ndikon në gjithë strukturën shtetërore dhe në entet private, tha Stojani duke paraqitur një situatë të mullshme bazuar në këtë praktikë. Ligji për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, i miratuar në vitin 2016 si pjesë e reformës në drejtësi, i adresoi lidhjet nepotike në institucionet e drejtësisë në klauzolën e papajtueshmërisë ambientale, duke u bërë thirrje këshillit të lartë gjyqësor dhe atij të prokurorisë që të shmangin lidhjet e ngushta mes magjistratëve, por 3 vite më vonë ligji u zbut. Kemi mbërritur në fund të kësaj hapësire informative, të tjera zhvillime nga vendi, rajone dhe bota i gjeni duke klikuar në faqen tonë të webit panorama.al. Ju lëm në shoqërinë e emisionit sportiv Panorama Sport, ndërkohë bashkë do të ritakohemi me lajmet e orës 17.